të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Olta dhe sot do të kemi përsëri një video së bashku. Përsëri këtë javë jam unë ajo që paralizoj një video, pasi Jenny, nëse nuk e keni marrë vesh, ka sjellë në jetë vajzën e saj dhe nuk ka shumë mundësi që ta realizoj video këto ditë. Siç e shihni edhe nga titulli, ne sot do të kemi një haul. Një haul me rroba të përdorura. Unë kam dalë këto dy javët e fundit nga të përdorura dhe mendova të realizoj një video ku t'ju tregoj se çfarë un kam bler. Të gjithë veshjet që do t'ju tregoj në video janë veshje të cilat i kam bler me 1 euro. Me përjashtim të dy veshjeve, të cilat do t'ju tregoj në fund pasi i kam marr pak më shtrenjtë. Nuk është se i kam marr shumë shtrenjtë, i kam marr me nga 4 euro, por në krahasim me veshjet e tjera janë pak më shtrenjtë. Shpesh në video do dëgjoni edhe vajzën pasi e zgjuar dhe kur e shkon që un jam duke folur me kamerën, atëherë ajo fillon të ngërtasi siç e dëgjoni. Unë mundohem që të pres gjithmonë ato pjesët ku ajo është duke folur pasi dëgjohet shumë. Dhe pa u mbërkohë, unë do t'ju tregoj veshjet që kam zgjedhur. Vesha e parë që zgjova ishte kjo bluza. Është ngjyrë udhiri afërsisht, është jeshile errët, është e hëmës. Ka këto detajet shumë të bukur. Ka këtë frutën këtu poshtë. Më pëlqeu shumë, sapo e pash, thash kjo ja vlen. Edhe normale për 1 euro, jo ja vlen, po ja super vlen. Është material elastik që hapet edhe rri shumë bukur pas trupit. Edhe thash, këtë pa tjetër që do ta marrë, tani do ta provoj që të shojmë se si më rri. Unë do ta bëj video si që bëjnë ato vajzat në TikTok. Ja, ku e kemi edhe bluzën një shile. Shpatullat janë këtu, janë mirë, janë fix. Krahët janë pak të gjatë, vinë diku kështu. Duhet ishin pak më të shkurtër, për mund t'i mbledhim. Edhe pjesa poshtë, duket shumë bukur. Më pëlqen kjo fruta këtu. Duket shumë mirë, është një material shumë i mirë, edhe shumë i butë. Është nga këto bluza që nuk bëhen me fush, nuk prishen. Kroj që duhet ta vesh me një pal pantalona me një gjur tjetër, nuk shkon me jinxën gjur bëqeli. Mbase me një pal pantalona të zeza, do duket më mirë. Por e rëndësishme është që bluza më rri mirë. Veshja e dytë që mora ishte kjo këmisha, është ngjyrë bojqelli. Arsyeja pse e mora ishte ngjyra. Më pëlqen shumë ngjyra, është ngjyrë pastel e lehtë, edhe këto ngjyrat kanë dalë shumë në modë. Edhe thash, patjetër që do ta marr edhe këtë. Shumë e bukur. Kjo është masa S, por është prerja e gjërë e cila më bën, sepse unë jam masa M. Ka këto frutat këtu përpara, besoj duket shumë bukur, nëse e veshim me një palxhinse me shtrat e lartë apo me një kund me shtrat e lartë, besoj do duket shumë mirë. Tani ta provojmë. Atëherë, kjo është këmisha bojqelli. Ngjyra më pëlqen shumë, më rri mirë, më rri fix, pasi nuk i dua shumë të ngushta, pasi fillojnë hapen këtu. Ngjyra mendoj se më shkon, por nuk më pëlqen shumë se si rri këtu lart. Mbase nuk duket dhe aq bukur. Thjesht ajo që më pëlqen më shumë është ngjyra, edhe fakti që e kam tamam. Ta fusim një herë brenda. E kështu duket shumë bukur. Në mënyra si më pëlqen mua ti bëj këmishat janë në këtë formë. Mua më pëlqen ti mbaj këmishat në këtë formë dhe kështu me jeanset shkoka shumë. Mendoj se dhe me një pal pantallona të zeza ose të barta duhet të shkoj. Ai është nuk më bind si që thash është kjo pjesa këtu lart, por mirë, më pëlqen. Veshja tjetër që zgjodha ishte kjo bluza e zez. Është nuk dalohet shumë aty në video. Do ta afroj pak për t'ju treguar pak detajet. Ka jakën V, ka dhe këto flutrat anash, gjithashtu ka dhe këto lidhset, e cila lidhet dhe shtrëngohet sa e do ti. Që të mos dali dekolteja të mos duket shumë. Është me krah të gjatë, edhe kjo është një material shumë i mirë. Nuk e di, unë jam e fiksuar pas ngjyrës së zezë, më pëlqen shumë, është material elastik dhe duket shumë bukur në tru. Edhe kjo më pëlqeu, sapo e pash, tash do ta marr, ja vlen, sidomos tani që po vjen pranvera, nuk është shumë e trash, edhe besoj do duket shumë bukur. Ta provojmë. Ja ku është edhe bluza e zezë, më rri fix pas trupit. Duket shumë mirë, më pëlqen, edhe kjo rri shumë mirë, është
material elastik, radika të gjatë sa duhet. Më pëlqen edhe kjo, duket shumë, shumë bukur. Fillimisht, po ju tregoj të gjithë bluzat, më pas do vazhdoj me veshjet e tjera. Kjo është gjithashtu një bluzë. Kjo është hëmës gjithashtu. Vjen në bluzë në formë këmishe. Tu ka një kopës, mua më pëlqeu kjo, pasi nuk rrezikojmë që të na dalë jashtë ndonjë gjë. Kjo është pak e hollë si material, si copë, dhe poshtë tek pjesa përpara ka një astar me ngjyrë gri, që të mos dukemi shumë se çfarë kemi veshur poshtë. Është me krah të gjata, nga mbrapa vjen e drejtë dhe këtu përpara vjen me këtë prerjen këtu si e futur nga brenda. Mendoj se kjo do shkoj shumë me jeansë, do duket shumë bukur. Jemi gati ta provojmë. Ja ku është edhe këmisha radhës, krahët nuk i kam mbyllur, kam dy kopsa këtu, kështu që unë për momentin po i lë të lëshuar. Mbase i mbledh pak kështu, por besoj se do bien prapë. Duket shumë mirë, pavarësisht se është në këtë model, është nuk është shumë e hapur, nuk tregon shumë këtu përpara. Edhe nuk më duket edhe i dukshme, edhe nga mbrapa. Rri shumë mirë me jeanset shkoka shumë, më pëlqen shumë kjo. Mund të duket një bluzë jo shumë e bukur kur e shikon në momentin që e merr, por veshur që nga më pëlqen shumë edhe kjo. Nuk ka nevojë ta fusim tek jeanset pasi ka këtë modelin që vjen si e futur nga brenda. Nga mbrapa vjen më e gjatë edhe duket shumë mirë. E di që po më pëlqen shumë kjo, rrika shumë bukur dhe më shkoka shumë. Mora po një këmish tjetër, është e bardhë, është e gjerë, e lirshme, ka një xhep këtu përpara, ka një dy kopsa, nuk vjen e hapur deri poshtë. Mua po pëlqen shumë këto lloj këmisha, sidomos ngjyra e bardhë, pasi duken shumë mirë edhe më pëlqen të mbaj këto rroba pak të lirshme. Edhe me jeanse shkojnë shumë. Nga mbrapa, ra, është e thjeshtë, duket e madhe, por është masa më, pasi e ka stilin kështu të gjerë. Edhe kjo më pëlqeu, ka gjithashtu këto krahët që mblidhen këtu. Edhe materiali është shumë i lehtë, shumë i freskët. Edhe ta provojmë se si më rrin. Ja ku është edhe këmisha e bardhë. Mendoj se kjo ka nevojë që t'ja mbledhin krahët, që të duket më bukur, por më nevojitet një njeri që të më mbërthej këto kopsa. Nuk ka kusht më mbërthej. Edhe kjo rri mirë, është kështu stili lirshëm, të rrish rehat. Edhe mbrapa duket kështu. Kjo nuk e ka këtë qepjen këtu te shpatulla, pasi është një, siç e shikoni. Është e hollë, është e dukshme, siç e shikoni duke këto që kam veshur poshtë, ka veshur një kanatire ngjyrnut. Edhe nuk dallohet shumë, por kur ta vesh këtë, patjetër që duhet të vesh një kanatire ose nut ose të bardhë që të mos duket se çfarë kam veshur poshtë. Do ta fus pak brenda pantallonave. Kështu. Pasi mendoj se do duket, ja, duket akoma më mirë kështu. Mbrapa mund të lëm kështu siç është, por do ta pus edhe mbrapa pak. Edhe më mirë. Duket shumë bukur. Mendoj se kjo është perfekte për ta veshur edhe për në ver, kur dalim mbrëmjeve, pasi është një material shumë i freskët. Edhe me xhinse të shkurtra, besoj se do shkoj shumë. Edhe kjo më shkon. Një bluzë tjetër që zgjodha është kjo, po e heqim varsën. Po e heqim pasi kjo ka këtë modelin që i ka krahët e hapur. Mua më pëlqen këto bluza që e tregojnë këtë pjesën këtu të kraharorit. Është top crop, nuk është shumë e gjatë. Materiali është elastik, pra që hapet. Edhe krahët i ka shumë të bukur pasi vin të gjerë. Nuk është për stinën tani, është kur të ngrohet pak më shumë koha. Më pëlqeu shumë, edhe kjo me një pal xhinse me shtrat të lartë, besoj do duket shumë bukur. Kjo ishte masa extra small. Unë jam medium, edhe e pash, thash këtë patjetër që do ta marr. Më bën, s'më bën, do ta marr, ta provoj të shoh se si më rrin. Më pëlqen shumë ky stili, edhe tani ta provojmë se si rrin. Ja ku është edhe bluza e zezë. Pavarësisht se është masa extra small, mua më bën. Edhe krahët më pëlqejnë shumë ky stili, doli pak jashtë. Dhe me një pal xhinse me shtrat të lartë, duken shumë bukur. Edhe me këto duket shumë bukur.
orë dhe me gjinkse me ngjyrë tjetër të bardhë ose të zezë, besoj se shkojnë shumë. Ja dhe mbrapa, nuk është e shkurtër, pavarësisht se është modeli top crop, vjen gjatësia deri këtu tek rribi. Pavarësisht se ishte small, tash do ta marr edhe për të më bërë më vëmendshëm, edhe duket shumë bukur. Tani, veshja e radhës është kjo. Është një bluzë me krah të shkurtra, kjo është e Top Shopit. Është masa 8, që i vjen diku te masa medium. Ajo që më pëlqeu te kjo bluza, më pëlqeu që ka këto lidhse këtu. Këtu përpara tek beli, edhe ta mbledhim belin, ta tregoj më mirë. Thash ta marr, ta vesh me ndonjë streçe ose me ndonjë paltuta kur nxjerr vajzën. Është shumë e thjeshtë. Ta provojmë me këtë. Ja dhe bluza roz, edhe kjo duket shumë bukur. Është goxha e gjatë, siç e shikoni, vjen deri këtu poshtë. Edhe duket shumë mirë dhe këtu tek mezi. Duhet ta rregulloj pak që të duken më mirë këto pala këtu. Edhe kjo më pëlqen, rri shumë mirë. I veshja që do t'ju tregoj tani, nuk do ta besoni që kam bler vetëm 1 euro. Është kjo xhaketa Jinx. Është një ngjyrë blu, blu e zbardhur, si bojqelli. Ka një gjatësi normale, nuk është as e shkurtër, as shumë e gjatë. Sa po e pash atje, më pëlqeu, pasi unë doja të merrja një xhaket, sepse nga që kam ndryshuar masën nga se kam shkuar tek Moja, më duhej një xhaket tjetër. Dhe kur e pash atje, thash patjetër që do ta marr, nuk duket fare si e përdor. Është shumë e re dhe shumë e mirë. Nëse dini dhe kërkoni në për dyqanet për xhaketa Jinx, ju siguroj që në 20 euro nuk do gjeni më asnjë vend. Dhe kur dhe ta mendosh që e mora për vetëm 1 euro, është e pabesueshme. Ta provojmë. Ja si duket dhe xhaketa Jinx. Unë e vesha me që kisha këtë këmishën e bardhë dhe mendoj që me një bluzë të bardhë kjo do duket shumë bukur. Mendoj se me një pal Jinxe me të njëjtën ngjyrë siç është xhaketa, duket shumë bukur. Del pak këmisha të poshtë, por mos e bini re. Edhe gjatësia nuk është shumë e shkurtër si që thash, por edhe shumë e gjatë nuk është. Me një palxhinse me shtrato larg duket shumë mirë. Gjithashtu, mendoj se edhe me një fustan të zi të reçereqsh duket shumë bukur. Jo vetëm të zi, por edhe çdo lloj ngjyre tjetër. Më pëlqen, siç e thash, për 1 euro ja super vlen, jo vlen. Një veshje që zgjodha ishte ky fundi për të tregoj tamam. Është ky. Nuk është shumë i gjatë, ka këto dy kopsa këtu përpara. Fundi është masa L, mendova që ta marr pasi tani në pranverë këto funde duken shumë bukur. Ju tregoj pak se si duket edhe veshur. Një edhe fundi si duket, unë e vesha me një bluzë të zezë, është pullor, është e gjerë. Edhe mendoj se me këtë shkon shumë. Ka këto kopsat këtu, si që shimin duket shumë bukur, edhe në verë mund t'a vishim me një bluzat të thjesht, të bardhë, ose më mirë me një bluzat të zezë. Unë e provova me këtë, është pak i shkurtër, nuk është shumë i gjatë, ja ku vjen gjatësia. Gjithashtu, mora një palë pantalona të shkurtre, janë këto. Nuk e di se si do rinë, janë materiali trash, i flot, mund t'i veshësh me geta, me qismë të gjata, edhe me një pullover sipër do duken shumë bukur. Ta shohim pak çfarë mase janë. Edhe këto janë masa 40, nuk e di se si do rrin, nuk janë shumë të shkurtra. Kanë këto xhepa këtu. Nuk e di se si do rrin, por mendova ti marr edhe mbase duken bukur veshur. Me që kisha këtë bluzën veshur, mendova të vesh dhe pantalonat. Bluzën tani e kam lënë kështu të lirë. Kështu duken pantalonat, duken mirë, duhet të vesh dhe një pal geta të zeza dhe një pal të sipër, besoj të duket më bukur. Por, gjithsesi, më rrin mirë, nuk janë shumë të shkurtra, nuk e di nëse ja blen si blerje, pasi ka mundësi që këto nuk i vesh ndonjëherë, por thjesht do ngelin aty në dollap. Si shumë rrobat të tjera që i blejmë, mendojmë t'i veshim, por nuk vishen asnjëherë. Një tjetër palë pantallona që mora janë këto, janë të shkurtra, janë për verë, janë për plazh, nuk janë për tani, janë Jinx. Kjo ngjyra jeshile, simente. Ajo që më pëlqeu ishin që kanë këtë formën e xhepave nga mbrapa. Më pëlqeu shumë. Gjithashtu kam me këto të grisura. Mendova ti marr për verë kur shkojmë në plazh, do të më hyj në punë. Këto nuk do t'ja u tregoj se si rrin veshur, por thjesht po ja u tregoj kështu si janë. Këto
ishin të gjithë veshjet që unë i mora me 1 euro. Tani do t'ju tregoj veshjet të cilat kushtuan më shumë. Dy fustane që do t'ju tregoj tani i mora me nga 4 euro. Dhe më thoni nëse ja vlen çmimi apo jo. Fustani i parë që zgjova është ky. Vjen në formë e këmishës, edhe këtu poshtë vjen me shkurtër anash dhe më i gjatë. Ka këto kopsat përpara, ka një jakë, nuk besoj se dallohet shumë, nga që është ngjyrë blu errët. Edhe krahët i ka të mbledhur. Ajo që më pëlqeu shumë ishin këto detajet tek kopsat, shumë të bukura. Ka dy xhepa këtu përpara. Edhe një rrit në mes, që mund ta lidhësh edhe të tregoj trupin më bukur. Mua më pëlqeu, shpresoj të rri mirë edhe në trup. Edhe besoj se ja blem për çmimin që ka. Ta provojmë. Ja ku është edhe fustani blu. Unë mendoj që më shkon shumë, edhe rri shumë shumë bukur. Ripin e kam lidhur, nuk e di sa dallohet nga kamera, nga dritat, por është shumë bukur. Unë e kam masën fikse, edhe më pëlqen. Anash vjen pak më i shkurtër me këtë harkun këtu dhe më i gjatë përpara dhe mbrapa. Është shumë i bukur. Unë mendoj se ky ja vlen për çmimin që e mora. Fustani i radhës që mora ishte ky me këtë ngjyrën vishnje. Është i gjatë. Ka këtë elastiku këtu në mes dhe pjesa përpara gjithashtu vjen me këto kopsat e kuqe. Jakën e ka të vogël, më pëlqeu shumë. Edhe ky është gjithashtu me kratë e gjatë. Këtu në fund të mëngës vjen si i mbledhur pak. Besoj dhe ky do rri shumë bukur. Besoj se ngjyra më shkon. Nuk e di si do duket veshur, por ta provojmë. Apo është dhe fustani vishnje. Edhe ky është shumë i bukur, më pëlqen. Nëse do mund ta mbyllësh jakën këtu, por mua më pëlqen që ta mbaj kështu të hapur. Pasi duket më mirë, masën e kam fikse, edhe ky. Krahët i ka të gjatë, aq sa duhet. Shumë bukur. Edhe gjatësia është goxha e gjatë, vjen afërsisht deri sipër gjurit. Edhe ky rri shumë shumë bukur. Mendoj që dhe kjo ngjyra duket mirë në fytyrë. Mbase mund t'i vendosim dhe një rrit, pasi këto vendet i ka, edhe të duket edhe më trendy. Unë me kaq do ta mbyll këtë video. Këto ishin të gjithë veshjet që unë kam bler. Nuk e di si ju duken, ja blejnë apo jo. Më shkruani cila ju pëlqeu, cila jo. Dhe nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të bëni një like dhe një subscribe në kanalin ton për të parë më shumë video në vazhdim. Unë këtu do ta mbyll, bashkëshim në video në radhës. Miropafshim.